ka marr vesh që kanë ardhur në fakt nga 3 djem dhe secili ka ardhur me synimin e qartë për t'i propozuar Casey sepse duan ta marrin Casey për nuse. Ore, ku janë ua të gjagja këta djem? Pa ajde një njërë, o djema! Ku jenë mërë se duhet mbyllim emisionin? O, oh, okej, okay. O, oh, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëro, urdhëro. Mund t'kalosh, si është puna, kush është kë? Përshëndetje, si jeni, quen Visi. Ka marrë që kërkoj dorë në vajtës tuaj, Casey. Që është përshëndetje? Ka Casey, si të duket Casey? Po mirë tani si është puna, kush je, si e ke emrin, qa shenjë horoskopi je? A, këtu ma mbaje qik, lutem. Ha, ha? Unë jam Virgjë Risha. Mbaje ti, unë e. Ma mbaje ti. Qa të mbaje? Da është këve nuse ti. Sa problem që e ka për ty, okej, si nuk e di good luck. Po, unë mendova që në qenë që jam Virgjë Risha. A që më keqë, vazhdo. Kisi është Luani dhe mund të shkojmë bashkë si... Po këtë librin që ke njërë? Këtë libri është e pika e yjeve të mëngjesit. Dhe mendova nga që yjet tanë janë shumë afër Virgjë Risha me Luanin dhe mund të shkojnë. Po për çfarë vazhdon ti? Astrologji. Vazhdo atje. Lart. Lart. Hajde. A të ta takojmë brapa pastaj apo? Vazhdo. Vazhdo. Klas. Librin do ja lësh keset apo do e marrësh? Jo, më çdo libër. Nuk lexon keset. Dua për vetë. Okej, okay, na fal, na fal. Vazhdo, vazhdo. Tani nuk e di zemra, po thash përpara se të bëjmë çik atmosferë të këndojmë këtu, janë ata çuna që po presin se duan të flasin me keset. A ka tjetër mos se jemi për të kënduar, ne jemi për atmosferë. Hajde. Po, përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Kush është ky zotria këtu? Unë jam Ervini. Po, bravo Ervini, mos të vish shumë. Ulu pak. Është për shkak profesionit tim që merr me modelingun. Bravo. Edhe kam ardhur t'i kërkoj dorën vajzës tuaj. Ha? A është e mirë Casey? Normalisht po prandaj kam ardhur unë deri këtu. E di atë punë. Edhe kam nduar të hap një biznes timin jashtë vendit. Dhe duke marrë parasysh që Casey është tani kur hapen avionët mbas karantinës, kur vi data, vazhdo jashtë. Se ne kemi modela plot dhe modele ke familja jonë. S'kemi nevojë për model tjetër. Domethënë kur t'vish nga jashtë, i smet, flasi, foli. Okej, të pak dhe në kam një pikë shpresë. Ajde, se foli. Faleminderit. Ti kishe dëshirë të vije, po mund të vazhdosh, mund të vazhdosh, mund të vazhdosh, nga të duash, nga të duash. Sabian, po këshu gjithmonë, këshu jeme, okej, si këshu gjithmonë, babi? Po s'kemi arritur akoma në atë fazën për meshkujt e... Po me sa duket... Besoj se këshu është. Me sa duket... Në të ardhmen do e keshë qik të vështirë? Nuk e besoj. Ore se kush u kollit atje mbrapa? Më duket se është edhe një tjetër. Po hajde. Hajde. Oh, oh, përshëndetje. Përshëndetje. Kush është ky? Unë quhem Gazi. A ka të tjerë mas teje që kanë ardhur për kandidat për Londër? Ka, dhe janë edhe disa të tjerë. Po u gati Sabian se jemi këtu sot. Vazhdo, se kemi nga një përgjigje për gjithë. Atëherë, unë jam me profesion guzhinier, edhe vajza juaj më pëlqen shumë, është shumë e bukur. Po, kisi është modele i bën dëmë kuzhina. Po, kam vë, prandaj e kam marrë dhe unë, se kam vënë që ti më shumë hanë vetë, sepse këtë gocën e ke shumë të dobët, edhe me ndoj që po ta marrë unë, do ta... Po të marrë shumë me të mirë. Po, do ta marrë shumë me të mirë. Po, pas ka bërë dëmë karantinat të keqen, laj, kështu që... Në regu. Po, më vjen shumë kesh, po, më vjen shumë kesh, po, më duke se kisi do bërë shtamam se jo kën nga 20 vjeqe. Flik e shpi akoma. Po, besi se po. Pa, me sa duke. Lak, qofë ti të babaj, se do në vajtë të gjithi edhe, no? Po, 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 shtë kundër të. Bisha ga.